Përshëndetje, përshëndetje të shtrenjtët e mi, mirë se erdhët në Golden Truth Tarot. Për para se të filloj videon për sot, unë jam shumë e lumtur dhe shumë entuziaste të prezantoj për para jush orakullin e kristaleve, orakulli i parë dhe i vetëm në treg në gjuhën Shqipe. Orakullin e kristaleve së bashku me tarot e para shqiptare mund t'i gjeni në website-in tim në www.goldentruthtarot.com, në amazon.com dhe në etsy.com. Dërgesat bën në të gjitha vendet e botës. Por, dua që t'u tregoj se si duket, shumë shpejt, se si duket orakulli i kristaleve. Kjo është pjesa e parë, kjo është pjesa e pasme e pakos. Brenda do të gjeni 48 letra dhe kur hapet pakuja shikoni ti je thesari më i çmuar. Duaj që gjithmonë ta mbani mend këtë mesazh që ti je thesari më me vlerë dhe më i çmuar. Dhe kur shikoni pakun e letrave, janë 48 letra me mesazhe spirituale që do t'ju ndihmojnë dhe do t'ju udhëzojnë në momente që keni nevojë për një lexim. Kështu duken letrat. Kjo është pjesa e pasme e letrave dhe pjesa me blu anash. Bluja është ngjyra që lidhet me energjinë femërore, me natën, me ujin, me energjinë femërore, prandaj edhe e kam zgjedhur për letrat. Dhe siç e shikoni, letra ka gurin ose kristalin, ka simbolin astrologjik, se cila letër që lidhet me këtë gur, me këtë kristal, ka emrin në shqip, emrin në anglisht dhe gjithashtu edhe mesazhin, domethënë se cila letër, me gjithashtu do të merrni edhe një libër të vogël me 62 fletë që ju shpjegon me detaje se si t'i lexoni vetë letrat e orakullit, si edhe kuptimin që ka secili gur, secili kristal, çfarë domethënie ka, kur duhet ta përdorni. Prandaj, nëse nuk jeni e interesuar ose interesuar për pjesën e parashikimit, por ke kuriozitet për kristale, do të dish cili gur të ndihmon për të tërhequr para ose sukses, ose kush të ndihmon për dashurinë, për arsye të tjera, do të marrësh më tepër informacion. Orakulli i kristaleve të ndihmon shumë në këtë aspekt, sepse të jep shumë dije, është të kesh një libër të vogël me informacion të përmbledhur rreth gurëve dhe kristaleve, 48 gurë dhe kristale që janë kryesoret më të rëndësishëm. Dhe gjithashtu edhe sigurisht letrat e orakullit bashkë me tarot do t'i gjeni tek website-i edhe njërë në Amazon dhe në Etsy. Ju falenderoj shumë që më ndoqët. Tani, le të kalojmë tek video. Faleminderit. Tani, le të kalojmë tek parashikimi i muajt nëntor për shenjën e binjakëve. Binjak në javën e partë të nëntorit ju shikoj në një garë të fort, në garë në aspektin profesional me kolegët në punë, por edhe me shoqërinë. Shikoj që personat që ju rrethojnë janë njerëz që janë goxha ambicios dhe kjo mund tjetë një garë e fshet, që nuk e thoni hapur, nuk e shpreni hapur, po e dini që gjithmonë krahasoheni me njëri tjetrin, çfarë kam bërë unë, çfarë ke bërë ti, çfarë makine kam unë, çfarë makine ke ti, sa para kam unë, sa para ke ti, gjërat të kësaj natyre, po mund tjetë edhe një garë e hapur për disa prej jush, ku e gjeni vetën shpesh duke thënë shiko se unë punova më shumë, apo shiko se unë mora një bonus më të lartë, apo personat që janë në një ambient pune, sidomos që funksionojnë në bazë shitjesh, ose në bazë bonusi, ose në bazë klientësh, ato e kanë edhe më theksuar këtë pjesë, që deri diku mund tjetë e shëndetshme, sepse ju motivon, e bën punën më interesante, ju bën që të kërkoni më shumë nga vetja, e të punoni më fort, por mund të kaloj edhe në një situatë pastaj toksike nëse bëhet kalon në një shkallë pastaj që është e tepruar ku edhe mund të debatoni ose të keni zënka. Për çiftet sidomos, shikoj që në këtë javë do të keni pak debate me njëri tjetrin dhe gjitha kjo do të vijë si pasojë e përplasjeve të egos. Pra, kush je ti, kush jam unë, çfarë kam realizuar unë, çfarë ke realizuar ti? Situata të tilla që nëse jeni akoma në fazën që jeni në lidhje po secili jeton në shtëpi
në shtëpinë vetë, jeni secili të shkëputur, atëherë kjo do të ndikoj edhe pak më shumë, por nëse jetoni bashkë, jeni në të njëjtën bashkëtoni, jeni në të njëjtën shtëpi ose të martuar, atëherë mendojeni në formë pozitive, se çdo e mirë që i vjen partnerit ose partneres ndikon edhe tek ju, nëse ata fitojnë më shumë dhe ato para vinë në buxhetin familjar, atëherë është për të mirën e përbashkët. Po mund t'i thoni njëri tjetrit disa fjalë, mund të përplaseni disi në këtë javë të parë të nëntorit. Janë gjëra më tepër në formë impulsiviteti, thash që ka një bazë egoje, një lloj gare, nuk do të jenë zënka të mëdha apo gjëra që janë të vështira për t'u kaluar. Kurse java e dytë ju shikoj në një situatë ku do t'ju jepet një mundësi, do t'ju dalë diçka që do t'jetë shumë interesante, diçka që do t'ju duket si një ëndër, si një mundësi shumë e mirë dhe do t'hidheni, nuk do ta mendoni shumë. Do t'i merrni hapat më një herë, do thoni po, do ta bëj, ta bëjmë, ta shikojmë, ta marrim parasysh. Le ta fillojmë si projekt, mund të jetë diçka e ndryshme për persona të ndryshëm, por është diçka që ju pëlqen dhe ju duket e veçantë dhe ju duket si mundësi mjaft e mirë. Binjakët keni pak tendencën binjak që të merrni përsipër shumë gjëra njëkohësisht, në shumë drejtime. Dhe ndonjëherë dini ta filloni, kjo është një nga të metat e binjakëve që dini të filloni shumë gjëra, por lodheni dhe nuk e kuptoni se sa shumë punë ka realisht për ta çuar deri në fund diçka, derisa ta përfundoni. Prandaj keni pak tendencën për të nisur edhe lënë për gjysmë. Me them këtë se në javën e tretë letra e harmonisë më tregon që do të krijohet një problem në përditshmërinë tuaj, sepse do të jeni kaq shumë të angazhuar, kaq shumë të zënë sa nuk do të keni kohë për gjëra të tjera, pra mbajtja e balancës do t'i bëhet shumë e vështirë për të pasur kohë për dashurinë, apo për të pasur kohë për familjen, apo për të pasur kohë edhe për të kujdesur për veten, apo për shtëpinë. Do jeni shumë të kufizuar, do ta kuptoni që po ishte diçka interesante, ishte një mundësi e mirë, por që krijoi një disbalancë, prishi atë harmoninë, rutinën tuaj të përditshme. Nëse ndjeheni në këtë moment, ndjeheni shumë të ngarkuar, jeni të lodhur, ju duket sikur jeni në maksimumin tuaj, mendojeni nëse do ta pranoni ose jo, nëse ja vlen ta pranoni këtë ofertë që ju bëhet, këtë opsion që ju jepet. Sa kohë do t'ju edhe pyesni, se shikoj që nuk do të merrni informacion shumë, do thoni po më një herë. Është mirë që të pyesni, pra çfarë, sa orë kërkohet në javë, sa shumë duhet angazhoheni, çfarë më tepër detaje, sa paguhet dhe gjithçka tjetër. Merrni sa më shumë detaje përpara se të jepni fjalën dikujt, thoni po, të përfshiheni, pastaj thoni oh, ç'i bëra vetes, tani kam shumë ngarkesë, nuk po ja dal dot me gjithë volumin, me gjithçka. Letra e harmonisë më thotë që çdo gjë duhet të jeni të duruar dhe duhet të keni përmbajtje, të jeni sa më me mas çdo gjë që kalon, që bëhet e tepërt dhe komplet në një drejtim, pastaj ju sjell lodhje, ju sjell mërzi, ju mund t'ju krijoj probleme me njerëz të tjerë sepse i lini pas dore dhe nuk është e mirë, nuk është pozitive. Çdo gjë e tepërt, nëse është e tepërt, nuk është pozitive. Shikojeni në këtë sens. E them sepse kemi dhe një hënë të plot në binjak pikërisht në fund të nëntorit me datë 27 nëntor, dhe hëna e plot simbolizon përfundimin, mbylljen e arritjen, kulminacionin e diçkaje. Dhe për ju, kjo do të ndodhë në këtë fund të nëntorit, ku letra e perandorit më tregon edhe që një person i cili ka pushtet, ka autoritet, një person që ju e vlerësoni shumë, mund tjetë edhe dikush që është një eprori juaj, ose një person babaj, apo një person që ka ascendentën ose shenjën e diellit në dashë sidomos, do të keni një bisedë, do t'ju këshilloj në lidhje me vendimet që keni marrë, në lidhje me disa situata, do të keni një bisedë të
të ngrohtë, të qartë me njëri tjetrin. Ky është një person që do t'ju mbështesë, do t'ju jap këshilla vërtet të mira dhe vërtet të vlefshme, por do t'ju bëj edhe që të kuptoni se ku ndoshta duhet të bëni disa ndryshime, se ku ndoshta e keni kaluar atë masën. Tash hëna e plotë është gjithmonë koha për të kuptuar se çfarë duhet të çlirojmë nga vetja, se çfarë nuk funksionon më, se çfarë ndryshimesh duhet të bëjmë. Dhe nga orakulli i kristaleve, mesazhi për ju është akuamarina, përballu me emocionet e tua me kurajo, diçka është akoma e fshehur. Okay. Diçka është e fshehur dhe kjo e fsheta do të vi ose nga ky vendim që keni marrë në lidhje me këtë mundësinë që do të vi në javën e dytë, që thjesht jeni hedhur edhe pa kuptuar se çfarë është edhe në rrethana të tilla kur i premton dikujt ose kur përfshiheni, sidomos nëse është diçka që ka një kontratë, që duhet formosni një kontratë apo një marrëveshje pa e lexuar mirë, pa u siguruar që e dini vërtet se për çfarë bëhet fjalë, mos merrni një vendim përfundimtar. Por mund tjetë për disa prej jush, për ato që janë në çift, mund tjetë edhe në lidhje me këtë situatën e xhelozive në çift dhe të përplasjeve të egos në çift. Përballuni pra me emocionet që keni, me kurajo, jo me impulsivitet, po me qetësi edhe të keni një bisedë të qetë, një bisedë të balancuar, sepse energjia javës së tretë më tregon që jeni edhe vetë shkoni nga një ekstrem në ekstremin tjetër. Ndonjëherë jeni shumë të përfshirë, ndonjëherë jeni shumë të ftohtë, nuk doni t'ja dini fare, dhe është mirë që t'jeni më neutral. Këto luhatjet e forta që keni emocionale nga njëra anë, anën tjetër, nuk janë të mira, nuk janë pozitive dhe nuk ju lejojnë që të mendoni qartë dhe kthjellët. Po diçka është akoma e fshehur. Kjo mund të ketë bëj me frikra, me pasiguri që ka personi tjetër në lidhje me arritjet tuaja. Ndonjëherë njerëzit shikojnë një pasqyrim të tëmetave të vetes tek dikush, nëse partneri ose partnerja është i suksesshëm ose arrin diçka, ju duket sikur ata vet janë jo të suksesshëm, ose ju duket sikur po unë çfarë po bëj, po unë pse s'po bëj më shumë, po edhe unë duhet fitoj më tepër, edhe unë duhet jem më i suksesshëm ose më e suksesshme. Dhe e kthejn këtë gjë, këtë xhelozinë që kanë, se është e vështirë që ta pranojnë që është xhelozi, mund të jetë ndonjëherë edhe me familjar apo edhe me shoqëri që keni njohur prej kohësh. E kthejnë këtë xhelozin që kanë së brëndshmi, e kthejnë në inat, e kthejnë në se çfarë ke bërë ti nuk është diçka shumë e madhe, duke të nënvlerësuar dhe duke u përpjekur që ta ulin vlerën asaj çfarë ti ke arritur, sepse nuk përballen dot vetë me ndoshta me vendimet e veta apo me mungesën e besimit tek vetja për të bërë edhe për të ndjekur të njëjtën rrugë si ju. Po, mund të jetë diçka pak më e thellë, mund ta zbuloni këtë gjë, po duhet vetëm me qetësi. Akuamarina jo më kot lidhet edhe me simbolikën, lidhet edhe me peshqit, por lidhet me të nënvetëdijshmen tonë, me subkonsciencën tonë, lidhet me mënyrën se si njerëzit veprojnë në nivel ndjesie, emocioni, jo thjesht se çfarë thon, fjalët, se çfarë dikush thot me fjalë, ndonjëherë nuk ka të bëjë fare me çfarë ndjen realisht, çfarë ka në brëndësi të vet. Sidomos kur ju sulmon, kur dikush ju sulmon, zakonisht është një formë për të mbrojtur veten. Nëse ju sulmon, ju ul, nëse ju bën të ndjeni keq, është një pasqyrim i frikrave që ka, frikës, mund të ketë frikën e braktisjes, që ja tani që u bë më e suksesshme, apo u bë më i suksesshëm, tani do largohet prej meje, më ka dashur atëherë kur të dy ishim në fillimet tona, po tani që arriti edhe fiton më shumë, apo ka arritur nga ana profesionale diçka më shumë, tani do largohet prej meje, pra mund të ketë frikra, pasigurira të vetat që i ka të mbartura dhe i shpreh në formë agresive.
duhet bërë pak një lloj psikologjisje e personit, e mund të jetë një situatë ndryshme për persona të ndryshëm, por shikoni më thellë për te sipërfaqes se çfarë vërtet mesazhi do t'ju japi. Nëse keni mundësi që ta gjeni akuamarinën, do t'ju rekomandoja, është një gur, një kristal i kushtueshëm, është një kristal shumë i bukur, sa më shumë të jetë në ngjyrë të kaltër ose ndonjëherë vjen edhe në nuancat si të detit, në ngjyrë pak në të gjelbër, aq më i pastër është edhe aq më shumë vlerë ka. Nëse nuk keni mundësi ta gjeni si kristal, jo më kot ju rekomandoj edhe që të porosisni orakullin e kristaleve, sepse do të gjeni shumë informacion mbi këtë gur, por edhe mbi 48 gur dhe kristale të tjerë, por mund ta përdorni edhe vetë letrën për të medituar duke fokusuar tek figura, por edhe duke lexuar dhe duke mësuar mbi vlerat e vet akuamarinit. Okej, këto ishin gjithçka. Kjo ishte gjithçka që unë shikoj për ju të shtrenjtët e mi. Nëse ju pëlqeu ky leximi, lutem shpërndajeni edhe me miqtë e familjarët të tjerë dhe bashkë të dëgjohemi në videot e radhës. Ju uroj gjithë të mirat. Mirupafshim.